Ja, vi har anat dotet. Ja, opa. Se un pas de bugur. Ja. Se, se. Edhe, dhe dalin dhe ke jetë e shqet, se njanin në njof. Ba, se, se. Ja, e shikon, opa. Bëjnë si kur drejtën do hanin. Shikon, tani dhe hinë për të vjedhur. Ja. Shikon, se bugur. Të e në hajduta, me eksperiencë të hanë në dratë. Bu, dhe anu. Po këta nuk e di që unë i njaftë të dy. Edhe i kam gati. Kështu që bicikleta duhet vi pa tjeta ke veni, sepse për ndryshe, unë darë këtë i ki marë gratë të shpia. E në modë, të kanë. Kështu që të do që të bajnë ata, nuk shofin asë kamerën, po mirë, ka kjarë më budalik. Na. Na, shiko të ka abdire. Kja është në mbyllur, sa rinda të hapjet, e. Na. Në njavë dhe ke këpucët, e ke. Plus që e njavë e kushëm? Kushëm. Kushëm, pa. Kështë i bënë tjetëri se kërë në është sta më ratë, më sta qimja. Ola, kush? Na, shiko. Tani do hindo marim bicikleta. Opa, shiko. Tak. Shiko që hajdu të budolaj. Nuk shef as kamerën lartë, as kamerën mrapa, as i gjënë. Shë. Si si kur banë, si kur dra sigare. Na, si tjetëri. Na, dhe i këtë majë bëqikleta në një. Dhe dhe majë dhe i për dhe lartë, si kur e ka të vetën. Jo, si kur e ka mund. Opa, bicikleta. Opa, opa, i kërë. Ja, dhe tjetëri mrapa, shikon? Ja, opa.